Tani, këtë nuk kuptova, zoti Softa, nëse mund të shpjegoni pak më thjesht, në vitin 2013 kishte arritur që nëpërmjet një vendimi gjyqësor të lëshuar nga një gjykatë shqiptare të deklaroi vdekur në vitin 2003 në Amerikën Latine. Si mund të ndodhë një lloj falsifikimi kësaj natyre? Ligji shqiptar i lidhur me vdekjen e personave, pra ka një regjistër në gjendet civile, ku në këtë regjistër janë lindjet dhe martesat dhe vdekjet. Në rastin e personave të cilët janë të vdekur, mënyra e çregjistrimit të tij apo deklarimi i vdekur vjen kur ka një raport nga mjeku dhe, apo nga eksperti ligjor në rastet kur është bërë kryerja e kufomës. Dhe mbas dorëzimit të dokumentacionit në gjendën civile, arrin që të marrë një dokument e cili lejon varrimin e tij. Mirë, po kemi rastet personat të cilët janë zhdukur për shkak të fatkeqësive natyrore, për shkak të aksidenteve, ku nuk mund bëhet identifikimi, atëherë ka një ekspert i cili firmos dhe deklaron nëpërmjet një procesi verbali për vdekjen e personit. Ose në rastet e personave të zhdukur, që nuk gjendet kufoma, mbas 2 vjetësh mund të deklarohet i zhdukur, dhe mbas 4 vjetësh, pra mbas 6 vjetësh, i bie që nga një person i interesuar brenda familjes mund të kërkohet deklarimi i vdekur. A, pra, Softa, këtu mund të ketë ndodhur në rastet që po shpjegoni në mënyrë teorike dhe si ndodh dhe si procedurë. Mund të ketë ndodhur që për rastin konkret të ketë qenë një familjar i tij, i cili ka firmosur. Dhe a mund quhet bashkëfajtor nëse me që është gjetur i gjallë? Patjetër që është në bashkëpunim, sepse për aq kohë sa një familjar apo një person i interesuar i familjes së tij ka kërkuar të shpallet i vdekur, kjo nuk bëhet nga gjenda civile, po bëhet me vendim gjykate. Pra paraqitet në gjykatë, deklaron dhe mbi këtë bazë deklarimi gjykata merr dhe merr një vendim për të deklaruar të vdekur. Dhe ky është ai që themi bashkëpunimi. Pra, nëse kjo vdekje ka ndodhur jashtë territorit shqiptar, siç është rasti në Amerikën Latine, po. Atëherë në raste të tilla janë procedurat dhe dokumentacioni që vjen nga ai shtet. Nëse në rastin konkret nuk kemi një deklarim të ardhur nga ai shtet, por kemi një vendim të gjykatës shqiptare. Dhe kjo ka ardhur mbi bazën e kodit i cili përcakton dhe rastet kur kemi zhdukje apo vdekje të personave. Zoti Softa, në Amerikën Latine, nëse ka një lloj informacioni të kësaj natyre, dihej që jetonte, punonte, kishte vite që ishte zhvendosur për të jetuar atje, pra ka një lloj informacioni pse, çfarë i ndodhi atij në Amerikën Latine që u desh të zhvendosi, pra të largohej dhe më pas të shpallej i vdekur atje? Nuk kam një informacion, por fakti që është dënuar dhe kërkoi nga drejtësia italiane për ekzekutimin e një vendimi me dënim e burg për 25 vitesh. Spostimi i tij për shkak të aktiviteteve e para për të shfutur nga drejtësia italiane, që ishte një person kërkim, dhe gjithmonë vendet të përshtatura, siç është Dubai, Amerika Latine, apo vendet të tjera, të cilët janë vende ku mund të fshihej dhe mund të shfutosh drejtësisë. Sigurisht ndërimi i identitetit, përgatitja e dokumentave të tij me disa emra, pak me 3 emra të thënë deri tani, ka bërë të mundur që të ishte i pa identifikueshëm. Pastaj largimi nga ky vend, nuk e di nëse mund të ketë pasur dhe atje veprimtari kriminale dhe mund të jetë i kërkuar nga ky vend. Atëherë nga Amerika Latine keni fjalën. Nga Amerika Latine, arrestimi i tij është bërë në Michigan. Dihet si është gjetur, dhe, pra për pjesën se ju thatë, po thoni pak më përpara që ky e ka ndryshuar identitetin e tij sa i përket edhe pasaportave fallse që besoj do ketë ndërruar. Dihet si është kapur, ka qenë në një ka hyrë në një institucion, ka qenë duke kaluar nga një shtet në tjetrin edhe mund të identifikuar në pjesën fizike apo si është kapur personi në fjalë? Ky ka qenë një bashkëpunim midis policisë amerikane, shërbimeve të saj me policinë shqiptare. Fakti që janë marrë informacione lidhur me identitetin e personit, pra aq kohë sa është raportuar dhe nga gjykata shqiptare apo nga informacionet marrë nga Shqipëria si një person i vdekur, por pa identifikuar vdekjen e tij.